Kemi zhvillimet e minutës së fundit në lidhje me reformën zgjedhore, takimet njëpasnjëshme të zgjatura në rezidencën e ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, jurikim me antarët e Këshillit Politik, të cilët u ndërpren pas një takimi që zgjati fillimisht, vajtën diku me sa duket pas një takim tjetër jashtë rezidencës ambasadores amerikane për të konsultuar në lidhje me çështjet që me sa duket i mban ende larg palët nga një konsensus për të pasur një reformë zgjedhore të miratuar nga të gjitha palët. Ajo çfarë mësohet nga informacionet e minutave më të fundit është jo vetëm fakti se diplomacia ndërkombëtare në Tiranë është në veprim të plot, ashtu siç besot ju kujtohet edhe në kohën kur u miratua reforma në drejtësi, shqiptarët e kanë të pamundur të respektojnë afatet që vendosin vetë, siç ishte 31 maj në rastin e miratimit të reformës zgjedhore, apo të përfundojnë reforma të rëndësishme ku duket se partitë politike duhet të heqin dorë nga futja e duarve apo e mundësisë për të pasur një proces elektoral në favor të cilës do ka mundësi të kontrollojë institucionet dhe procesin. Megjithatë, nga burime brenda takimit më konfirmojnë se në këto momente do të ketë pas pak një dalje ndoshta të ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mediat janë aty, gazetarët janë informuar për një komunikim të saj, por burime për Euronews Albania nga takimi mësohet se nuk kemi ndonjë marrëveshje dhe as tym të bardhë nga bisedimet e gjata të ditës së sotme. Do të ketë nesër sërish një takim, nuk kemi në këto momente që flasim informacione të detajuara, por janë bisedime apo nëse mund t'i konsiderojmë oferta dhe kundër oferta të palëve, por nuk kemi ende një marrëveshje në këto momente që flasim. Këto janë informacionet të besueshme, por jo zyrtare nga takimi i ambasadores amerikane dhe Këshillit Politik të reformës zgjedhore. Për këtë do të flasim për reformën zgjedhore me dy kolegë që i kam të ftuar në studio. I prezantoj me kënaqësi Arion Sulo, i liberale.al. Faleminderit Arion që je në studio. Murati, Gazeta Shqiptare.al. Faleminderit gjithashtu që ndodhesh këtu. Sërish ndërkombëtarët u vënë veprim për të lëvizur ujërat që nuk patën sukses deri në 31 maj. Si e shikon këtë lëvizje? Shikon, fakt kjo ishte e pritshme, pra që faktori ndërkombëtar vihet në lëvizje për të pajtuar politikën shqiptare, për të arritur pikërisht ato porosi, po themi, ose rekomandimet të faktorit ndërkombëtar, sepse ne e dimë tashmë që pas çdo procesi zgjedhor ose BE-dir jep rekomandimet e veta për përmirësuar legjislacionin, pra kodin zgjedhor, dhe gjithmonë, paktën sa kemi parë në vitet e kaluara, sa herë ka qenë procesi zgjedhore, gjithmonë është dashur investimi i faktorit ndërkombëtar për të arritur një konsensus për këtë reformë. Duket që për momentin kemi një investim nuk e quajt të pazakont, por serios ambasadores amerikane jurikim në arritjen e një konsensusi mes palëve. Unë këto e lidh kryesisht me aspiratën, po themi, ose me objektivin, ose me synimin e Shqipërisë për të hapur negociatat përfundimisht për antarësimin përfundimtar në Bashkimin Evropian, dhe me një qëndrim tashmë të shpallur publikisht të Shtetet Bashkuara të Amerikës që antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një nga synimet, një nga 3 synimet, po themi, ose objektivat kryesore të diplomacisë amerikane në vend. Pra, personalisht nëse do të mund ta vazhdoj, do kisha rezerva për atë që do të ndryshojnë palët politike, pra në kodin zgjedhor, dhe se sa ai do të mund garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, unë jam skeptik për këtë, pra unë besoj që thjesht amendimi i kodit zgjedhor nuk do garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, por nga pikpamja politike, nga pikpamja e mesazhit diplomatik dhe politik që palët i japin Brukselit, ky pa diskutim arritja e një marrëveshje është një lajm i mirë dhe unë besoj që do të arrihet, pavarësisht pra problemeve dhe ngërçeve të momentit, nuk besoj që do të arrihet brenda muajit qershor. Arion, sërish dhe nëse arrihet brenda muajit qershor, thot Erl, do të jetë një marrëveshje e negociuar, në rastin më të mirë e negociuar pa presione, po ne dimë që zakonisht këto bisedimet nuk kalojnë kaq vaj, dhe shqiptarët, partitë politike janë në pamundësi për gjetur gjuhën vet. E trajtuar, kështu si thonë ju, keni plotësisht drejt, është një tur për politikën shqiptare që 30 vjet pas ndryshimit të sistemit, ne kemi akoma nevojë për presionin e ndërkombëtarëve, sepse negociatat e ndërkombëtarëve nuk kanë ndonjë gjë të re, nuk është se ata bëjnë negociata më mirë se ne ose kanë ndonjë tezë ose një gjetje të re. Ne ata thjesht bëjnë presion. Është simbolik shumë vendi i negociatave të sotme, nuk mbaj mend ndonjë negociatë tjetër publike të jetë bërë në rezidencën
amerikane. Jo, për reformën në drejtësi ka pasur takime, por nuk kanë qenë publike, këtë drejt. Po, kanë qenë informale, me deputet caktuar. Ka shkuar ish ambasadori Luna për takime. Kurse, do me thënë, hapja tani, bërja hapur, shpallë publike e vendit negociatave, tregojnë që presioni është i madh. Kjo e parë, do me thënë, është, okej, po ta shikosh gjysmë gotën bosh, do të thua që është një tur. Po ta shikosh që jemi vendi NATO-s dhe aspirojmë atë që tha Erli që lidhet me BE-n, patjetër që jemi pjesë e partneritetit me ta. E kam edhe në raport me shqiptarët, kanë një lloj ndroje partitë politike, apo një lloj, ku diun, si ta shpreh, një lloj zhgënjimi që japin publikut tyre shqiptarëve, nuk arrin të gjejnë një marrëveshje për një proces që do i kërkojnë vollën shqiptarëve. Patjetër, por palët kanë arritur në këtë konflikt dhe si tillë nevojitet vetëm besueshmëria e arbitrit ndërkombëtar ose presioni i tyre. Prandaj, do të thënë që është, do të thënë, ajo dilema midis dy aktorëve që janë tashmë në sytë e publikut prej 30 vjetësh, që gjirojnë dhe luftojnë në atë tryez duke justifikuar që ne po marrim më të mirën në mënyrë racionale për të mos cënuar integritetin e zgjedhjeve për zgjedhjet lira dhe ndershme, dhe nga ana tjetër ambasada amerikane ose BE-ja, Bashkimi Delegacioni, që facilitojnë procesin. Në sytë e publikut, këtu drama, do me thënë, perdet tani kanë rënë, maskat kanë rënë, çështja është që këto dy partitë e mëdha, po dhe partitë e tjera, nuk e kanë më problem që mos të kenë besueshmëri ta zëm deri në atë pikë sa të goditen nga publiku, sepse është ajo e famshmja ndryshimi kushtetutës 2008-s që nuk ka aktorë të tjerë në tregun politik dhe të tjera. Sa të ketë ky sistem edhe të ketë aktorë të tjerë kanë pamundur të çajnë rrethimin për të hyrë në parlament apo për të bërë të rëndësishëm jetën politike. Ky është një diskutim tjetër, e pengon edhe se pengon, po më shumë e pengon. Çështja është që nuk e di, më tërheq më shumë diskutimi që po thoni, po ta trajtosh kështu që është shumë e rëndë për klasën politike që mbas 30 vjetësh të negociojnë, kryeministri e tha sot të gjitha dhe për të gjetur arsyet e kësaj në fakt po ti jesh në opozitë, Ilva, do ta bësh këtë betejë. Do ta bësh këtë betejë sepse nuk ke barazi në zgjedhje. Është e prapambetur, është si thuaç e shekullit kaluar. Është në Evropë nuk ndodh që ambasadorja në një vend evropian, ambasadorja amerikane të negociojë për 2 nene të kodit. Por në Maqedoni negocion, në Kosovë negocion, në Maltëzi negocion, në Serbi pak më pak, po prap kanë preferencën e tyre. Ky është Ballkani, ky është realiteti, këto janë zgjedhjet shqiptare dhe domethënë edhe ne po të ishim do kërkonim garancitë maksimale me ato që ka ndodhur. Tani, duke kërkuar garancitë maksimale, këtu bie ndesh, domethënë, realiteti shqiptar me ato që sjell OSBE o diri. Këtu duhet të diskutojmë. Pika, domethënë që ta pasoj pastaj fjalën. Ata thonë depolitizoni administratën si një vend evropian. Nuk bëhet dot në Shqipëri. Prandaj bisedimet kanë ngecur. Një nga pikat është ngecja te depolitizimi i administratës zgjedhore. Sepse mazhoranca është me OSBE o dirin, duke qenë në qeveri, gjithë administrata, infermier dhe mjek, mësues janë më afër mazhorancës, më afër qeverisë, të çdo partie, në rastin konkret Partia Socialiste. Çfarë ndodh? Ka qenë formula që të jetë e gjitha e depolitizuar, pra nga radhët e këtyre dhe qytetarët e tjerë. Mund të kandidojnë me short. Por kryesisht nga këta. Atëherë këta janë të pabesueshëm për opozitën. Është lëshuar dhe ka thënë të bëhet 3-3. Do të 3 të politizuar, 3 të partijak, 3 apartijak. Në këtë pikë ka ngecur prapë. Është kolegji zgjedhor, është mosbesueshmëria që ka opozita te vetingu. Që ndërkombëtarët nuk e kalojnë këtë pjesë. Pastaj mos flasim për qeverinë tranzitore. Si çështje që kërkon opozita. Pra, qeveri tranzitore, sot në Evropë, në Ballkan ka Maqedonia. Ne nuk e kapim standardin e Maqedonisë, po për t'ju përgjigjur pyetjes parë shumë të rëndësishme dhe themelore, si ka mundësi që negociojnë ambasadorët kodin zgjedhor. Ka mundësi sepse ne kërkojmë qeveri tranzitore si garanci për zgjedhjet. Dekord. Erli, marim pak më radh çështja e depolitizimit të KQZ-së të administratës. Për të folur më konkretisht, unë besoj që tani topi është në fushën e Partisë Demokratike dhe që të jemi sinqert, mendoj që më shumë se një negociat midis opozitës dhe mazhorancës, kjo është një negociat, ose unë pa mendoj që është një negociat midis opozitës dhe përfaqësuesve të faktorit ndërkombëtar. Pra, konkretisht detyrat e shtëpisë nga ana e partnerëve ndërkombëtar janë shumë qarta, janë shkruar zeza mbi të bardhë në raportin përfundimtar të zgjedhjeve të OSBE o dirit. Paktën formalisht, kryeministri Rama, ju e mbani mend pak vite më parë në parlament ka deklaruar që unë jam i gatshëm të diskutoj dhe të miratoj çdo lloj propozimi
për reformë zgjedhore të paraqitur nga Partia Demokratike, madje e ka thënë simbolikisht jam i gatshëm të jap atyre letër të bardhë, pra le të shkruajnë aty propozimet e tyre. Besoj që është më shumë një ngërç, po themi, ose një përplasje qëndrimesh midis opozitës dhe faktorit ndërkombëtar. Dhe konkretisht nuk mendoj që çështja mund të ketë ngjesur tek detajet karakterit teknik, por besoj që ka të bëjë me çështje politike, që është arsyeja kryesore që ka artikuluar opozita, që është pra pikërisht qeveria tranzitore. Ndërkohë që duket që ky propozim, po themi, për hir të vërtetës, i cili është i hershëm i opozitës, i Partisë Demokratike dhe LSI-s, duket që është, po themi, është rrëzuar nga ana ambasadores amerikane, e cila ka deklaruar që nuk jam e gatshme, ose të paktën palët nuk janë gatshëm të paraqisin, po themi, të shqyrtojnë propozime të reja. Pra në një farë mënyrë kërkesat politike të opozitës bashkuar i ka quajtur kërkesat të reja dhe i ka rrëzuar. Për sa i përket propozimeve konkrete të OSBE Odirit, sigurisht çdo kod, çdo ligj është nuk ka tabu, pra mund të ndryshojë, mund të përmirësohet. Ne jemi mësuar fatkeqësisht që mbas çdo procesi zgjedhor ne ndryshojmë kodin zgjedhor. Dhe në pamje të parë kjo nuk është pozitive, pra nuk është e mirë, sepse s'mund ndryshosh një ligj çdo 2 vite dhe t'ia përshtatës, po themi, situatës aktuale politike. Por nga ana tjetër, kur vëren defekte në procesin zgjedhor, atëherë nuk ka tabu dhe kodi zgjedhor mund të ndryshojë. Ajo që unë thash kam rezerva, është që unë nuk besoj që rekomandimet e OSBE Odirit, ndryshimi, përmirësimi i legjislacionit, pra mund të sjellë, po themi, mund të garantoj zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe ky ka qenë vazhdimsi me raku dhe shqetësimi i opozitave në këtë vend. Pra jo thjesht i Partisë Demokratike, por edhe i Partisë Socialiste, zoti Rama kur ishte në opozitë thoshte që ndryshimet e legjislacionit dhe pavullnet politik pra nuk mund të garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pritet një komunikim, mediat janë të pozicionuara brenda rezidencës së ambasadores amerikane Yuri Kim, një komunikim nga minuti në minut nga ambasadorja, nuk dim nëse do të jenë antar të Këshillit apo vetëm një qendrim amerikan për bisedimet, por ndërkohë që kthehemi tek biseda jon derisa ta kemi dhe reagimin e parë. Arion, mendon se nëse po e konsiderojmë presion tani, ulje në tryezë dhe hajde të zgjedhim, çfarë ofron ti, kujt po i bëhet më shumë presion? Opozitës apo majorancës? Si e lexon ti? Dje presioni ishte mbi opozitën. Mbas takimit së dielës, presioni ditën e dje dhe me deklaratat ishin të hapura deklaratat e 2 ambasadorëve që nuk duhet të shtonin kushte shtesë, ndërkohë edhe zoti Gjiknuri tha që ka kushte shtesë. Por kushtet shtesë kanë qenë sepse është rënë dakord për se 3 aspekte janë. Jam dakord në Erlin që mos të futemi në teknike, po 3 aspekte kanë mbetur në tavolinë plus qeveria tranzitore, e cila unë besoj do marri më shumë kohë. Po mendoj strategjikisht që ata po negociojnë të zgjidhin njerë këto 3 që të lënë të fundit qeverinë tranzitore. Nuk e di nëse ambasadorja ka pasur kushtet shtesë për qeverinë tranzitore, e cila është hedhur vonë të dielën. Unë di që ata e kanë hedhur... Qeveria tranzitore ka thënë opozita me kohë që do e kërkojmë, nuk shkojmë me Edi Rama në zgjedhje, nuk është se doli tani. Ka drejtë Erli, projekt ligjin për qeverinë tranzitore kanë çuar të dielën. Si funksionon. Sepse kishin bërë si propozim konkret të shkruar. Po, dokument, projekt ligj për të futur në kodin në reformën zgjedhore, sepse kishin bërë një kapje veshi nga larg, do të thënë që nuk ishte shumë e qartë me drejtorin e policisë. Tani është dokument. Faktikisht majoranca duke qenë më pranë Odirit dhe duke qenë në qeveri, duke qenë në pushtet, nuk ka bërë propozimet vetat. Dhe kjo është arsyeja që Eli thotë ndërkombëtarët më shumë merren me opozitën. Po sigurisht se opozita kërkon më shumë garanci. Për shembull, biometriku, identifikimi biometrik ka qenë prej 10 vjetësh, por nuk është bërë dhe nuk është bërë nga kjo qeveri. Tani opozita kërkon me ngul. E ka arritur këtë. Në parim është arritur identifikimi biometrik, nuk është arritur numërimi dhe votimi elektronik, por shpresojmë që në këto zgjedhje ne do të identifikohemi në mënyrë digjitale në qendrat e votimit, jo si më parë. Dhe do shmangi votimin në grup e votimin e emigrantëve me radhë. Problemi është i depolitizimit të administratës. Këtu opozita prap ka të drejtë. Sepse nuk mund të jetë mësuesi, nuk mund të jetë në Shqipëri sot i pa paragjykuar që është me qeverinë, me rogën nga shteti shqiptar. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme që s'dihet si do zgjidhet. Opozita nuk ka të drejtë te kolegji zgjedhor, që e çon një nga variantet do ta çojë në kushtetuese prap ankimin e zgjedhjeve. Kjo është një regres. Jo vetëm aq, rrëzon edhe reformën drejtësi.
Po, edhe kjo është pjesë që të ndërkombëtarët këtë nuk e falin. Është një lëvizje që prek vetingun... Ndërkombëtarët këtu kanë debat shumë të madh. Ku kanë autorsinë ata? Këtu debati është i fortë, do të themi, ose pozicionet janë të ngurta. Por këto do kalojnë gjitha. Më thënë, do gjendet një kompromis. Siç do gjendet të mikset të komisionet e votimit, do kemi një komisioner ose 3 komisioner të KQZ-s dhe pastaj partijak pa të drejt vote, po vetëm vëzhgus, kështu do gjendet edhe të kolegji se janë disa formula. Ajo që do mbetet problem, që nuk e di si u ta zgjidhin, është qeveria tranzitore. Qeveria tranzitore e cila, me dhe në opozita po luan taktikisht, duke vështirësuar shumë bisedimet tani, përfituro si do t'i bëjtë qeveria tranzitore që jo vetëm Basha, po edhe 2 anëtarët e Këshillit e kanë shpallur kusht të panegociueshëm. Unë nuk e di si do dalë Partia Demokratike dhe zoti Basha, në qoftë se nuk e merr qeverinë tranzitore nga mbledhja në fjalë. Okej, kjo vlen për gjitha kërkesat, jo vetëm për këtë, apo tranzitoren veçanërisht? Kjo është veçanërisht sepse është me prekshme, është me vështirë ta negociojë opozita. Po patjetër, sepse do kemi një qeveri kujdestare 3 muaj para zgjedhjeve. Në qoftë se opozita nuk e merr këtë, nuk e di si do dalë para... Një vit më parë, qendrimi publik i kryeministit Rama, për sa i përket kërkesës për qeverinë tranzitore, ka qenë ky që ulemi në tryezë, diskutojmë, po themi dhe miratojmë rekomandimet e OSBE-Odirit, dhe më pas këtij hapi, atëherë mund të, po themi, diskutojmë mundësinë e një qeverie kalimtare apo një qeverie tranzitore. Unë nuk e di nëse kryeministri edhe mazhoranca i qëndron ende këtij, po themi, qendrimi publik ose premtimi, sepse ndoshta e ka përjashtuar a priori, por për te teknikaliteteve, cilat nuk dua të spekuloj sepse nuk e di kush janë ngërçet për cilat tryeza nuk po bie ende dakord. Por në fundit ne do të kemi të bëjmë një vendim politik, pavarësisht pra palëve dhe vullnetit tyre, do të kemi të bëjmë një vendim politik që do ta marrin shefat e personave që janë brenda në këshillin. Tani kjo është pyetja tjetër, duhet të ketë një takim Rama Basha patjetër që të ketë marrëveshje? A përjashtohet një takim apo duhet ndodh një takim që të kemi marrëveshje? Duhet po, që do të ndodhë unë parashikoj që jo. Nuk ndodh. Dhe kemi marrëveshje pa një takim. Të këtij niveli. Mendoj që do të ishte një gabim teknik, taktik, strategjik, politik nga ana e zotit Basha nëse do të ulej në tryezë me kryeministrin Rama. Unë fjala vjen po them, nëse do të isha unë lideri i opozitës, do të kisha marrë dhe për 24 orë do të kisha miratuar gjitha kërkesat, po themi rekomandimet ose OSBE-Odirit. Nuk ka pse opozita konsumon vizion, energji, por edhe në një farë mënyrë të mbahet vendi peng për disa teknikalitete, të cilat i rekomandon OSBE-Odirit dhe të cilat sigurisht do të miratohen. Pra në fundit do kemi një vendim politik, ose opozita do të hyjë në një kurs për ballje dhe për plasje me ambasadën amerikane, po themi partnerë ndërkombëtar, ose në fundit do detyrohet që të paktën rekomandimet e OSBE-Odirit ti miratojnë. Unë mendoj që opozita do zgjidhet parë. Taktik nga opozita, nga Basha, po të takohet me Ramën? Sepse unë nuk shoh një arsye në çdo demokraci funksionale parlamentare në botën perëndimore. Unë nuk besoj që patjetër që takohen, por nuk ka pse negociojnë pushtet në tavolinë. Pra nuk ka asnjë gjë nëse japin duart njëri tjetrit, nuk ka asnjë gjë nëse mblidhen për të përcaktuar një strategji të qartë për hapjen e negociatave në Bashkimin Evropian. Fjala vjen për çështjen e Kosovës, që është një çështje kombëtare, po të mblidhen 2 liderët kryesorë të vendit, si në 17 maj në vitin 2017, për të ndarë pushtet në tavolinë, kjo do të ishte mendoj një kurth dhe pse jo mund ta them një lloj tradhtie që zoti Basha do t'i bënte, po themi simpatizantëve të opozitës, për të vendosur, po themi, një qeveri tjetër me kryeministrin në tavolinë. Një opozitë serioze për mua thash, i miraton për 24 orë të gjitha rekomandimet që ka dhënë OSBE-Odiri, dhe zbaton porosinë, po themi, ose kërkesën e ambasadorëve, në partnerëve ndërkombëtar, ka një vullnet politik, sidomos për reformën drejtësi të afishuar, pra duhet ta përsërisë, që ne nuk kemi për rishikimin e reformës në drejtësi, dhe një vit para elektoral duhet të shkojë në popull dhe të përpiqet të mbush mendjen njerëzve që kanë një alternativë më të mirë se Edi Rama. Kjo për mua është një konsumim i kohët që i bëhet opozitës në debate dhe diskutime të vazhdueshme për çështje teknike të kodit zgjedhor, të cilat në fundit nuk do të garantojnë në asnjë rast zgjedhje të lira dhe të ndershme si qëllim vetë. Do t'i rikthehemi bisedës, po do doja të kemi në komunikim të drejtë për drejtë Ernest Bungurin, korrespondenti i Euronews Albania në Bruksel, sepse sot i është dashur të ndërhyjë edhe përmes një reagimi komisionerit për zgjerimin Oliver Verlej. Çfarë di Komisioni Evropian për reformën zgjedhore dhe për bisedimet këtu që ju desh të bante qëndrim për sa i takon gjetjes një konsensusi, Ernest? Po, Ilva, reforma zgjedhore është një ndër kushtet thelbësore që Shqipëria të vazhdojë të ecë në rrugtimin evropian.
Komisioni Evropian e ka ndjekur nga afër të gjithë zhvillimin dhe të gjitha zhvillimet gjatë gjithë këtyre viteve për ndryshimet që nevojiten. Për Brukselin shumë të rëndësishme, sigurisht që teknikalitetet dhe detajet vendore janë të rëndësishme për partitë politike aty, por për Brukselin mbeten të rëndësishme të gjitha ato rekomandime dhe udhëzime nga OSBE-Odiri, që janë të vjetra më shumë se 10 vjeçar dhe që nuk janë miratuar kurrë dhe që duhet të garantojnë minimalisht ato kushte, ato standarde që na kërkohen gjithmonë për mbajtjen e zgjedhjeve sa më të rregullta dhe sa më të ndershme. Ernesta, është reforma zgjedhore, të lutem, më lejo pak, është reforma zgjedhore, nëse më dëgjon, Ernesta, është pikërisht miratimi i reformës zgjedhore bileta për hapjen zyrtare të negociatave për fillimin e bisedimeve? Pa reformën zgjedhore të paktën është e sigurt që nuk mund të ecet përpara, sepse është një prej parakushteve për konferencën e parë ndërqeveritare. Vendi duhet ta përmbush patjetër, është një kusht i ndjeshëm i cili lidhet edhe me disa kushte të tjera që janë vënë, që njihen tashmë që nga Bundestagu gjerman dhe pastaj janë miratuar dhe në dokumentet e ndryshme të Këshillit të Bashkimit Evropian. Dhe reforma zgjedhore është një prej tyre, është ajo që përmendi dhe që tha dhe sot Komisioneri Evropian. Nuk duhet harrojmë që ka edhe një agjendë tjetër në Bruksel. Javën që vjen Komisioneri do të paraqes kuadrin negociues për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut, ja paraqes të Këshillit Evropian së bashku me një raport të rifreskuar për të dy vendet para raporteve vjetore që do duhet vinë shtator tashmë, siç janë shtyr. Prandaj dhe ky ngut nga Brukseli për të plotësuar sa më shumë nga ato kushte dhe për t'i vënë vendet në një vend ku ato të mund të vijojnë me çeljen konkrete të negociatave. Faleminderit për raportimin, Ernest. Do ndjekim çfarë deklaroi sot komisioneri për zgjerimin Oliver Varlehi. Shqipëria do ta ketë shumë të vështirë të përparojë në procesin e integrimit nëse nuk realizon në kohën e duhur reformën zgjedhore. Paralajmërimi është bërë nga Komisioneri Evropian për zgjerimin, Oliver Varheji, i pyetur posaçërisht nga Euronews Albania, zyrtari i lartë evropian ka deklaruar se inkurajon palët që të arrijnë sa më parë një marrëveshje. Varheji ka bërë thirrje që të mos çohen dëm përpjekjet e vendit në rrugën drejt integrimit. I inkurajoj të gjithë partitë pjesëmarrëse, qofshin brenda apo jashtë parlamentit, që të përpiqen edhe një herë për të arritur një marrëveshje. Kjo është një reformë shumë e rëndësishme që duhet plotësuar. Pa të do të jetë shumë e vështirë të ecet përpara dhe do të jetë fatkeqësi të shpërdorohet vrulli që kemi arritur të krijojmë së bashku me Shqipërinë dhe me vendet anëtare. Sipas komisionerit të zgjerimit, marrëveshja për reformën zgjedhore është thelbësore për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Po flasim për reformën zgjedhore, rëndësinë për të miratuar për hapjen e negociatave, por përpara se të mbrim deri aty tek bisedimet dhe faktet ku ndahen dhe ku nuk po e gjejnë gjuhën palët. Prekja e sistemit ndryshimi as që bëhet fjalë. Jo, nuk është. Domethënë është një dokument në tryez i quar nga opozita parlamentare, por opozita reale, politike, nuk ka paraqitur asnjë propozim konkret në formë dokumenti, në formë projekt ligji. Ka qenë një email, në fakt, i ambasadores Yuri Kim gjithashtu, për sa i takon sistemit danez. Po, ambasada amerikane nuk e ka marrë autorsinë zyrtarisht për të thënë që... Domethënë, ambasada amerikane mund të sugjerojë, duhet të dalë një faktor politik, një aktor politik, ta çojë. Në këtë rast e ka çuar opozita parlamentare. Zonja Ajdarje ka thënë në këtë studio që emaili ka ardhur nga tek këshilli politik nga ambasada amerikane. Si sugjerim. Si sugjerim. Dhe në momentin që dy partitë e mëdha që përbëjnë 90% e elektoratit janë kundër, kjo gjë nuk ka për të bërë sigurisht këto zgjedhje, është lënë një gjysmëdere hapur që diskutimi për sistemin të vazhdojnë mbas 31 majit ose mbas qershorit, këto ditët e para të qershorit, në vijim të mbetet i hapur, po pa ndonjë theks të veçantë. Pse janë kundër për ndryshimin e sistemit e ri? Tani është e dukshme të thuaj që dy palët, ose të paktën palët kryesore janë kundër sistemit, megjithse për qenë sinqert disa prej tyre ose shumë kush ka deklarata publike që janë për ndryshimin e sistemit, por fakti që kjo nuk është një çështje që po themi shqyrtohet nga tyreza e Këshillit Politik, atëherë tregojnë që këto deklarata ose këto qëndrime janë thjesht për konsum publik. Po themi ne kemi vetëm pak muaj më parë kishim
një dokument të kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Basha, i cili propozon dhe fjala vjen që sistemi politik të jetë, më falni, sistemi zgjedhor të jetë mazhoritar, të jetë me 2 dhoma, parlament dhe senat, ka propozuar president nga populli etj. Këto janë deklarata ose qëndrime që hidhen për konsum publik, përsa kohë ato nuk jo të parashtrohen si ultimatume, po thjesht të parashtrohen konkretisht aty ku duhen shtruar për diskutim, që janë të rrezën e Këshillit Politik. Sigurisht dy palëve u kombinon, mund ta themi dy palëve kryesore, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, po deri diku edhe Lëvizjes Socialiste për integrim, sepse mund ta themi që kemi një politikë pothuajse trepolare në Shqipëri, nuk i intereson pra ndryshimi i sistemit. Besoj që profesionali rajonal, dhe në fakt, kjo është një debat dhe një diskutim për ekspert zgjedhor, sepse, le ta themi hapur, nuk është se ka një sistem, po themi ideal, një sistem zgjedhor ideal, se ndryshe, po themi mund ta kishin adaptuar të gjithë demokracitë e botës dhe mund të thonim që çdo sistem zgjedhor duhet adaptohet në varësi të vendit ku ai aplikohet. Unë mbaj mend kohë më parë sistemi mazhoritar u hoq, u vu proporcionali pikërisht për të rritur nivelin e parlamentit, sepse u tha nga liderët e atëhershëm politik që jo, mos kandidojnë më bajraktarët e zonave në periferitë e Shqipërisë, por listat i marrin në dorë ne për të rritur cilësinë e parlamentit. Dhe çfarë pam që një parlament të mbushur pjesërisht me ish kriminal, po themi, ose me ignorant në A do ishin hapja të paktën e listave, listat hapura, një rrugë mesme? Nëse do të kishte një referendum, personalisht do të thuaj për listat hapura. Pra për listat hapura. Por nga ana tjetër mendoj që ndryshimi i sistemit, ose të paktën e kam këtë bile, që ndryshimi i sistemit zgjedhor dhe nëse listat janë të hapura, ky debati, nëse listat janë të hapura ose janë të mbyllura, nuk do ta ndryshonin cilësisht, po themi, parlamentit dhe funksionimin e demokracisë. Në fundit, ne jemi vend që demokracinë në partit do ta ndryshonte ama, do cilte një klim, një dinamik tjetër brenda partive. Unë nuk jam i bindur për këtë. Unë pak nga historia e partive politike gjatë kohës pluralizmit, 30 viteve të fundit, dhe ne kemi parë që të gjithë shkojnë mbas njëshit, kush tenton, po themi, të bëjë një fraksion ose të dalë kundër kryetarit, ai atëherë asgjësohet dhe nuk ka vënë më në atë parti, të gjitha partitë politike. Po kjo tregon pikërisht dobësinë e demokracisë brendshme të partive. Shiko, partitë shqiptare nuk kanë demokraci të brendshme, pa diskutim, po kjo vjen për shumë faktorë. Pra nuk vjen për fakt, mendoj unë pak, nuk vjen vetëm për faktin që ka listat mbyllura dhe nuk ka listat hapura. Në fundit, listën e kandidatëve për deputet do ta vendos kryetari, se mund të them dhe kryesia ose asambleja etj. Por në fundit, listën e kandidatëve për deputet do ta vendosë kryetari. Kryetari do të vendos të bindurit e tij ose njerëz që nuk do ta tradhtojnë rrugës. Pra, thash, nëse do të kishte një referendum, unë pa diskutim do doja për listat hapura, se do doja t'i zgjidhja vetë në mënyrë direkte përfaqësuesit e mi, por nga ana tjetër nuk besoj pra që do ndryshonte diçka në përmirësimin e cilësisë së qeverisjes. Pra, nëse fjala vjen, populli beson kryeministit Rama një mandat të tretë, atëherë pavarësisht se si ai e ka listën, demokracia ose cilësia e jetesës në këtë vend, pavarësisht se ne jemi demokraci parlamentare, këtu nuk vendos parlamenti. Fundit ne e dimë që gjatë 30 viteve të fundit parlamenti ka qenë një noter i vendimeve të qeverisë. Nëse do ja lejoja vetes bëjmë propozim, fjala vjen për reformën zgjedhore, që unë mendoj që do të përmirësonte cilësinë e parlamentit, është një amendim në kodin zgjedhor për të vënë si kusht që deputetët e ardhshëm, kandidatët po deputet, të jenë me arsim të lartë. Fjala vjen, për mua kjo është një paradoks i legjislacionit shqiptar. Pra nëse ti do të fillosh një zyrtar në komunën më të humbur të Shqipërisë, duhet të kesh diplomë të arsimit lartë, ndërkohë që mund të hysh në parlament edhe me 8 Po i vjeçare. vim diplomave pastaj është histori tjetër. Patjetër, po të paktën formalisht, unë mendoj që mund të ishte ky për të përmirësuar cilësinë. Listat e hapura? Nëse do nuk ka vullnet, jemi të qartë që nuk duan, as nuk do ta bëjnë, po do ta demokratizonin pak. Do ishte një hap përpara, do ishte një hap në drejtim të zhbunkerizimit të partive shqiptare, sepse është e drejta ajo që thotë Erli, sistemi nuk ka sistem të mirë apo të keq, ka sisteme që në kushtet caktuara japin ato rezultate në varësi të vendit edhe të zonave elektorale. Ne mund të kishim këtë sistem që kemi me listat hapura. Dhe zhbunkerizimi i partive do ndodhte që kryetarët e partive nuk do kishin më monopolin e listave, sepse do ishin të interesuar që të vinin njerëzit më të mirë fitues sipas radhës në për lista. Edhe këtu ka një kundër argument. Në qoftë se kryetari i partisë e ka ajo që në idenë e kolegut, ajo që në qoftë se kryetari i partisë nuk do të vërë ty në listë, ti je fituese në Tiranë. Ai në qoftë se do vërë emrat të tjerë në vendin tënd me listat e mbyllura dhe ty të vënë në rreshtat e fundit, në listat e hapura s'të vë fare. Por këtu do jetë
Duhet më vështirë nëse ka presion nga partitë, nga strukturat, po. E kupton edhe kjo, kështu që është një hap që patjetër që duhet bërë. Si shihni sjelljen e presidentit Meta në këtë situatë? Pse ka bërë ai një deklaratë se do të bëhet danez nga këtë tutje, si e ke lexuar ti, Arjan? Unë kam lexuar që zotit Meta, presidentit ju anashkalua platforma, siç e tha vetë, platforma me 14 pika, ju minua, citoj presidentin, e cila sipas tij ishte një zgjidhje krizës politike institucionale në Shqipëri. Më së shumti binte më shumë e kishte me opozitën, e cila ishte në takim me të zyrtar dhe nuk foli, nuk e mori përsipër një mendim heshti për apo një mbështetje. Një mbështetje për deklaratën e tij dhe të ambasadorëve, deklaratat që ai bëri për ambasadorët më vonë. Në pamje të parë duket si një sinjal politik kur thotë që unë do kaloj më pak kohë në Tiranën politike dhe më shumë kohë do të dalë në popull dhe do të takoj qytetarët e thjeshtë. Është një sinjal politik për të ardhmen e tij politike që tashmë besoj se po afrohet. Të ardhmen e tij politike ka thënë jam president në këtë zyrë. Leximi i deklaratave të fundit është dalja te qytetarët e thjeshtë dhe do kaloj më shumë kohë me ta se sa me Tiranën politike. Erl, si e ke lexuar këtë deklaratë? Kjo deklaratë e presidentit është, po themi, një mesazh i koduar, ndoshta unë refuzoj ta dekriptoj, domethënë, ose të përpiqem ta analizoj, unë merr me anën, po themi, politike publike, pra me ato që thuhet drejt, jo me ato që politikanët japin kode njëri tjetrit. Ne e dimë që ka një aksion nga presidenti i Republikës me një tubim të madh që ndodhi në mars, mos gaboj, për ato që thot ai rivendosjen e shtetit ligjor dhe kushtetues. Më rezulton që Komisioni i Venecias në disa pika i ka dhënë drejt presidentit paktën për ato 3 antarë të gjykatës lartë që i takojnë për betimin e antarëve të gjykatës kushtetuese, që duhet mos ta bëjnë para një noteri, por ta bëjnë para presidentit të Republikës, kurse për sa i përket qendrimit politik që ka presidenti karshi majorancës dhe realitetit, mund të thoya që shumë i paparashikueshëm, sepse ne e dimë që ose kemi parë muajt e kaluar ose edhe vitet e kaluar, që presidenti i Republikës ka paralajmëruar me dorëheqje, ka paralajmëruar me vetvrasje politike deri diku, ndërkohë që mbas disa ditësh e ka ndruar 180 gradë qendrimin e tij, ka thënë jo, unë do jem detyrë deri në korrik të vitit 2022. Në krizën, po themi, ose në përballjen e madhe që ndodhi në fillim të këtij viti midis presidentit dhe kryeministrit, tash nuk dua të citoj veten, por kam thënë që nuk është aq serioze situata sa duket, sepse kemi të bëjmë me 2 figura politike, po i quajmë me eksperiencë, nuk po i quajmë vjetra, që kanë bërë dhe dashurinë, kanë bërë dhe luftën, pra kjo që duket tani sikur është fundi, shumë veta parashikojnë që do jetë fundi politik për njërin ose tjetrin, nuk është çudi që të bëjnë një marrëveshje, po themi, me njëri tjetrin dhe gjithçka të ndodhë si më parë. Nga kjo pikpamje unë kam një kritik për gjithë klasën politike shqiptare, që nuk është konsistente, pra nuk shohin që të jetë shumë konsekuente. Kupton, paktën ajo që afishohet në publik. Pastaj se çfarë bëjnë marrëveshje, po themi politike prapaskën ose qoftë edhe mesazhet e koduara që ka dhënë dhe ambasadore amerikane, e cila ka folur për një pakt, për një marrëveshje të fshehtë për të vrarë reformën në drejtësi, për sa kohë nuk kemi një gjë, po themi publike drejt për drejt, unë hezitoj me kë mendon se e kishte ambasadore amerikane kur foli për pakt për të vrarë reformën në drejtësi? Shiko, për këtë ka disa, edhe këtu janë në fushën e spekulimit, sepse ka disa variante për këtë marrëveshje. Por unë bëj e nis të thuash e nis nga fundi, them kush nuk ka fuqi ose kush ai që ka më pak fuqi për të bllokuar ose për të vrarë reformën në drejtësi, që të jemi sinqert, më rezulton që është opozita zyrtare, pra opozita jashtëparlamentare. Madje nga një pikpamje do thoya që opozita në parlament, Rudina Hajdari, Ralfi dhe gjithë kolegët e tjerë të nderuar me njëri tjetrin që janë aty, nga pikpamja teknike formale mund të kenë më shumë mundësi për ta bllokuar reformën në drejtësi se sa opozita. Sigurisht ne presim nga reforma në drejtësi që ajo të ecë me këmbët e saj. Pra, madje në një takim që kemi qenë 2 vite më parë me një ambasador nderuar, është pyetur nga kolegët që kur do fillojë reforma në drejtësi të jetë e shkëputur nga presioni politik, sepse ne dimë ndërkombëtarët thonë që klasa politike shqiptare do ta vrasë reformën në drejtësi. Atëherë lind pyetja kur pyetja ime retorike është tani, ka 4 vite që është miratuar reforma në drejtësi. Do duhet të kishte ardhur koha që kjo reformë të veprojë e pavarur, pra spaku, konkretisht është ngritur spaku, ai mund të veprojë i pavarur nga reforma në drejtësi. Vetingu, pavarësisht presioneve, pra unë besoj që mekanizmi është që institucionet e vetingut të veprojnë të pavarura nga reforma në drejtësi. Pastaj, nëse ka marrëveshje politike për ta zhbërë reformën në drejtësi, deri diku kjo është edhe e kuptueshme, sepse në fundit çdo forcë politike ka vizionin e saj se si e bën drejtësinë. Kemi pasur drejtësinë e plepa vitin më parë, tani kemi një lloj drejtësie e cila, ose po themi reformë në drejtësi,
e cila nuk ka dhënë fryrët e saj, paktën deri tani, nëse vjen puna që të gjithë anëtarët e bandës Durrësit që kanë nga 30 vrasje dhe janë dënuar me burgim përjetshëm dhe të dalin, unë mund të them që në këtë vend nuk ka drejtësi. Pra unë vazhdoj, jam besnik i reformës në drejtësi dhe mendoj që kjo reformë me kalimin e viteve do të japë frutet e saj, por le ta themi hapur, në vitin e 4 që është miratuar kjo reformë dhe në vitin e 7 të qeverisë që ka premtuar drejtësi, kjo drejtësi nuk ka ardhur, për më së thënë, janë bërë hapa pas. Rion, me kë kishte, kush mendon se u shigjetua nga autorët e vrasjes në reformës në drejtësi nga ambasadorë amerikane? Autorët e vrasjes, besoj, janë dy, është presidenti, çfarë presupozon dhe ambasadorja. Janë presidenti dhe qeveria, sepse opozita nuk ka i gjendor. Për të përgjigjur pyetjes në mënyrë direkte, pastaj, kush ishte më afër kodit, mesazhit të koduar të ambasadores, sigurisht e presidenti, sepse presidenti paraqiti një platformë në ndër pikat e së cilës ishte edhe ishin çështjet e reformës në drejtësi. Por kjo nuk do të thotë se debati për reformën në drejtësi nuk duhet bërë në mënyrë të hapur. Fsheja që i bëri politika mesazhit të ambasadores dhe çështjes vërtet ishte që nuk e kishte me asnjë nga ne, po e kishte me kundërshtarin politik. Kjo është e turpshme prapë. Në momentin që ka një problem, elefanti është në dhomë dhe ne flasim për gjëra të tjera. Ne duhet të flasim për problemin e reformës në drejtësi. Zoti Meta i kishte shumë qarta pikat e reformës në drejtësi në çfarë nuk ka ecur në të. Atëherë një gjë që nuk ka ecur, nuk ka kompleksi ndaj të huajve, duhet të marrë fund për të vërtetën dhe për hir të drejtësisë. Nuk shoh ndonjë kompleks ndaj të huajve në retorikën e muajve të fundit. Shoh një lloj agresiviteti ndaj ambasadorëve, rolit agresivitet nuk duhet të ketë, sigurisht. Do të thënë, madje shoh edhe një dallg që po vjen ndoshta edhe nga Prishtina, jo vetëm nga Tirana, përsa i takon një lloj anti-amerikanizmi. Gjërat edhe mund të lidhen sepse aleancat në histori janë bërë sigurisht me armiku i armikut tënd është miku im, nuk diskutohet që njeriu forcat do grupohen. Por ngjarjet në Tiranë, ngjarjet e reformës në drejtësi kanë ardhur në një pikë tani që duhen thënë dhe duhen rregulluar. Nuk mban mend, do të thënë, unë kam qenë një nga mbështetësit më të mëdhenj të reformës dhe janë, por sigurisht ILD-ja, kreu i LD-s, kreu i SPAK-ut, vetingu me 2 standarde, gjykata kushtetuese, janë institucione themelore të reformës në drejtësi. Atëherë për çfarë po flasim? E mbështesim gjithë në parim sigurisht, po pastaj. Dhe këtu ndaj ambasadores amerikane, ndaj europianëve, do folur hapur me prova, me fakte dhe me alternativë. Nuk ka asnjë gjë të keqe që gjërat të rikthehen, të rregullohen. Në mos kapen nga partitë, sepse ne kemi atë frikën dhe ambasadorët sigurisht kanë investimin e tyre, kanë eksperimentin e tyre, e thanë që është jo perfekte, e ngadalt, por kujtoj se kjo reformë do të jetë në fuqi për 30 vite. Por dhe e pakthyeshme. Sigurisht, e pakthyeshme, por për ta bërë dhe këtë paanshme, do të thënë se ambasadorët kanë merakun se po ta kthejmë kapet nga politika. Jo, mund ta kthejmë dhe të zbusim kriteret, siç thoshte Venecia. Nëse ne vendosim kritere për një magjistrat 15 vjet, mos ketë qenë 15 vjet këtë punuar në sistemin e drejtësisë, mos ketë qenë asnjë forcë politike, mos të ketë asnjë gjilpër në xhep, ku ta gjejmë të njëri? Nuk ka. Shiko, sigurisht është e qartë besoj për këdo që mesazhi kryesor ose pakënaqësia kryesore e ambasadorës amerikane ishte për presidentin e Republikës. Për sa kohë në platformën që presidenti ka paraqitur mos gaboj më 18 prill ambasadorës amerikane, thuhet që reforma në drejtësi duhet pjesë e diskutimeve në Këshillin Politik. Pra, në një farë mënyrë flet për një rishikim të reformës në drejtësi në Këshillin Politik mes aktorëve politik. Kështu nga kjo pikpamje është e dukshme që edhe për faktin që nuk i ka kthyer një përgjigje, është e dukshme që pakënaqësia amerikanëve është për presidentin e Republikës. Nga ana tjetër, presidenti i Republikës këtë gjë e ka afishuar, po themi, publikisht. Pra, gjatë, po themi, vitit fundit kalendarik, zoti Meta ka thënë që ka probleme, kjo nuk është një reformë, kjo është një ramaform. Të paktën Meta dhe Berisha janë 2 aktorët kryesorë që kanë sulmuar reformën aktuale, po themi, ose këtë që po ndodh, si jo produktive. Nga kjo pikpamje këtu nuk ka ndonjë gjë të fshehtë. Ajo që nuk dim është kush është aktori tjetër i marrëveshjes. Pra, që ne nuk e di me siguri. Pra, bëhet fjalë për opozitën, po themi për marrëveshjen e vjetër, po e quaj kështu, apo bëhet fjalë për kryeministrin Rama. E para dhe e dyta, po ta vini re me kujdes. Zoti Basha nuk është shprehur pak në kohët e fundit për një rishikim, për një rrëzim të reformës në drejtësi. Kohë më parë, unë mbaj mend
do të ketë më shumë se një vit, ai ka thënë që duhet rishikuar pra, reforma në drejtësi, ndërkohë që nuk e bëri më këtë gaf, po themi, sepse mendoj që opozita zyrtare, opozita kryesore, dhe zoti Basha si kryetari i saj, nuk e ka luksin të hyjë në një kurs përballje me partnerët ndërkombëtar, me amerikanët një vit para zgjedhjeve. Gjithmonë, nëse do dhe nëse aspiron, dhe nëse ka të vërtet garën, për të bërë kryeministër i këtij vendi. Nëse sakrifikon, po themi, në altarin e aspiratës tij për pushtet, sakrifikon reformën në drejtësi, sepse ka forca madhore që ai imponojnë këtë, kjo mbetet për të parë, por unë nuk besoj që ai do ta bëjë këtë gaf, pra që të dalë publikisht për një rrëzim, po themi, ose për një vrasje, po flas me gjuhën ambasadores të reformës në drejtësi. Kush mund të ishte forca madhore? Sali Berisha. Ish kryeministri i Partisë Demokratike, unë besoj që ish kryetari i Partisë Demokratike, mendoj që ai ka vendos shumë në Partinë Demokratike, mendoj që ka pesh, mendoj që ka afishuar publikisht që është kundër mënyrës se si po bëhet reforma në drejtësi, dhe nëse po themi ai imponohet zotit Basha dhe Partisë Demokratike për ta zbërë reformën në drejtësi ose për ta rrëzuar, mendoj që ky mund të ishte një problem për opozitën. Unë nuk besoj që do t'i bindet zoti Basha, në një farë mënyrë do t'i bindet Katër Ciprish dhe thash do të hyjë në një kurs përballje me amerikanët, sepse në fundit politika është dhe negociat. Dhe edhe ky afishim kundër reformës në drejtësi i Berishës dhe i Metës her pas here, ndoshta nuk është se qëllimi final është ndryshimi i reformës në drejtësi, ndoshta kanë aspirata tjera, po themi, thash politika është negociat, por nga ana tjetër, nëse Berisha do të ushtronte ndikimin e tij, se nuk ka asnjë këtu tabu ose gjë të fshehtë, ai ka thënë publikisht, pra që është kundër mënyrës se si po bëhet reforma, nëse ai e ushtron këtë pushtet dhe i imponohet ose i bën presion zotit Basha, kryesisë Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës për të mos ta mbështetur, për ta rrëzuar këtë, atëherë po pa diskutim kjo mund të quhet një forcë madhore që do të ishte një pengesë, jo vetëm për qëllimin e Bashës drejt pushtetit, po themi ekzekutiv, por edhe ndaj aspiratës shqiptare për të shqiptarëve, për të antarësuar në Bashkimin Evropian, duke qenë se reforma në drejtësi është një nga kushtet, një nga dy kushtet, po themi kryesore, që ne të hyjmë në Bashkimin Evropian. Nëse do të flasësh për rolin e Berishës në reformë, nuk do ta prekim atë pjesë. Meqense folëm për kushtet, a mendoni se jemi në kushtet që në momentin që kemi një reformë zgjedhore të shkohet në zgjedhjet parakoshme? Kjo është lidhur në publik së fundi shumë me shtimin e medjave sociale, çdo takim pozit-opozit, aq më tepër që opozita vjen mbas daljes nga sistemi parlamentar, duke si s'po bëj prapë marrëveshje për pushtetin, për qeverinë, për në tavolinë, si ta erli, ose sikur zgjedhjet do bëheshin nesër. Jo, kjo në fakt është një reformë zgjedhore ndër një 20 e ca reforma zgjedhoreve që janë bërë në Shqipëri. Zgjedhjet e radhës janë në radhën e tyre kalendarike në 2021, nuk ka kuptim, dhe më thënë kemi përpara stinën e verës, ndryshimet bëhen minimumi 6 muaj para të çdo kodi, ka një zhurmë mediatike dhe politike në ambientet e politikës që qeveria tranzitore dhe zgjedhjet përsëritja e 30 qershorit, zgjedhjet lokale në tetor, kanë një kombinacion që mund të jetë, por ky është gjithsesi një zhurmë mediatike afër. Nuk e sheh të mundshme si opsion që dhe Rama mund të dojë të shkojë në zgjedhje në tetor, le të themi. Zgjedhje politike jo, zgjedhje politike për dy palët janë atje. Ajo që mund të diskutohet, që mund të ketë sens politik, është zgjedhje përsëritje e zgjedhjeve lokale. Pse? Sepse opozita e ka kuptuar ose e ka ditur gjithmonë, por tani mund të bëjë dhe një demarsh në atë për te këshillit politik, që pushteti në Shqipëri, pushteti ekzekutiv është shumë i vështirë pa pushtetin lokal. Opozita në zgjedhjet e 2021-shit, qershorit, do futet pas një kryetar bashkie. Në Shqipëri, mbështetja, suporti i pushtetit lokal i bashkive është gati jetik, përbën gati 20%, 25% thonë ekspertët e zgjedhjeve në atë zonën e caktuar. Kështu që mund të ketë një kërkesë për përsëritje, është kërkesë shumë e madhe, është kërkesë që do vi në tavolinë, ashtu sikur qeveria tranzitore, e cila, pra, këtu kemi një kërkesë të opozitës, por nuk e di sa e logjikshme, kurse qeveria tranzitore, për mendimin tim, është shumë e logjikshme dhe është shumë afër realizimit për shkak të padrejtësive që opozitës janë bërë me zgjedhjet. Opozita vën, në fakt.
Gjitha opozitave, gjithmonë kur kanë qenë procese, kanë kaluar në vështirësi. Po, patjetër. Kemi në rastin konkret nuk kemi jetim të zgjedhjeve, nuk kemi jetim të akuzave për zgjedhjet, kemi futje të opozitës në sistem, bërjen e reformës zgjedhore dhe qeveria tranzitore, e cila është në Maqedoni, është, do me thënë, krasimi është kaq e afër, si me thënë, sa të tregosh me gish ma tanku firit, ja dhe Maqedonia e ka këtë, pse mos ta kemi edhe ne. Kështu që mendoj se për ta trequr opozitën në sistem, për të kompensuar një pjesë të mangësive të sistemit kaluar, të zgjedhjeve të kaluara, të akuzë 2017 dhe 2016, një kombinimit të dyave mund të sjellë diçka në politikë. Për zgjedhjet parakoshme të mundshme? Shiko, zgjedhjet parakoshme nuk besoj që ka... Dhe kujt mund t'i interesonin? A interesojnë Ramës? Nuk besoj që mund të ketë më kohë për zgjedhjet parakoshme, në pak parlamentare, po sigurisht mendoj që do të ishte e fishme dhe vërtet do të merr një duartërkitje, po themi dy palët, nëse do të binin dakord për zgjedhjet parakoshme vendore, sepse në fundit kemi të bëjmë me administrimin e jo thjesht territorit, po të cilësisë e jetës qytetarëve në çdo bashki. Thuat të plota, zgjedhje vendore të plota lokale? Apo të pjeshme aty ku s'pati fare garë? Jo, mendoj që do të ishte udhës, do ishte në nderin e tyre, do ishte në nderin e kësaj klase politike, pavarësisht se unë e di që kjo nuk do të arrihet, sepse askush nuk lëshon pushtet, por do të ishte në nderin e kësaj klase politike, sepse në fundit as Basha, as Rama nuk do të bëjnë kryetar bashkie. Pra në fundit do të sakrifikonin kokat po themi e ndjekësve të tyre, e pushtetarëve të tjerë brenda partive, po asnjë nga ata nuk besoj që do të bëhet kryetar bashkie. Pra do të ishte në nderin e kësaj klase politike të binte dakord për zgjedhjet parakoshme vendore dhe për t'i dhënë qytetarëve një mundësinë demokratike për të zgjedhur midis dy palëve. Për sa i përket zgjedhjeve parlamentare, nuk besoj që ka kohë për zgjedhjet parakoshme. Për sa i përket qeverisë tranzitore, mendoj që do të ishte një vetvrasje për opozitën. Sigurisht Maqedonia është një shembull. Maqedonia është një problem, është një shtet multietnik, është një probleme të thella etnike, është një shtet goxha më i ri, është një shtet artificial, i krijuar nga amerikanët, është me mjaft probleme. Ne jemi në fundit një shtet që 108 vite, që ka kaluar mjaft procese, me 10 procese zgjedhore, do të ishte pak më parë thash do të ishte në nderin, tani po them që do të ishte në turpin e kësaj klase politike, nëse do të vendosin një rregull që ne të bëjmë një eksperiment të tillë që 3 muaj para zgjedhjeve të bësh një qeveri tranzitore. Thash, po të isha unë, po themi, këshilltari i liderit të opozitës, do të thoja, do ta sugjeroja të miratonte të gjitha rekomandimet ose OSBE-it, siç janë, pra ashtu siç ka propozuar kryeministri Rama, dhe të dilte në popull atje të paraqiste alternativën dhe të përpiqet fitonte mbështetjen popullore. Këto pazare në tavolinë më jep drejtorin e policisë, të jap drejtorin e doganave etj. Unë nuk besoj që do të ishin, jo thjesht nuk do të ishin të fishme, por nuk besoj që edhe do të ndihmonin rrugën drejt pushtetit të zotit Lulzim Bashën. Faleminderit Murati, Gazeta Shqiptare.al dhe Arion Sulo, Liberale.al. Do të jam kurioze të shoh nesër titujt se si do ta lexoni çfarë po ndodh në këto momente në dyert të mbyllura me Këshillin Politik dhe ambasadorët. Faleminderit që ishit në Euronews Albania. Ne do të vijmë me një informacion që lidhet